Asuku jemi. Kopëluajnë kundër Madrid. Dhe Madrid. Dhe për... Që pritje gol 1-0 dhe Messi fut gol. Jo, për në fia. Një më një. Një më një. Gol, 2-1, 2 gola vetëm dhe Messi. Da ku e Messi, me 1-1, 2-5-3, 1-1-2-0. Yo, I just have a pee. Jo, 3 minuta shtes.
Wer fährt du? Die haben mir jetzt schon von der Gola. Yeah. Deja, pokač ist wieder Jan. Wenn mir überraschen,